Një polici postës së dërmiu dhe 4 personat të tjere në arrestuar, pasi posedonin 25 kg hëshash. Operacioni koduar Strom vuri në pranga efektivin Hasan Hysenaj, 27 vjeqë, po ashtu u kapën edhe Ferdbend Hoxha, Emiliano Lazaj, një aftim Jonuzaj dhe një 18 vjeqarë. Ata u arrestua në rrugën komtare në afërsi të fshatit Babic në Vlorë. Lënda narkotike ndarë në 6 thasisht e fsheu në bagajnë një makine. Policia sekuestrojë dhe dy automjetës si dhe pes aparatët celular që përdoreshin nga trafikantët.